1.110.000 euro, dhe më thonë që është minus 2 milion euro. Dhe në takim të bordit u konsiderua që kjo është një shkelje ligjore nga ekzekutivi i Republikës Kosovës në raport me ligjin për ndarjet buxhetore për këtë vit, si dhe në bazë të rregullorës cilën vetë Ministria e ka aprovuar. Pra kemi këto 5 komuna në vend që të përfitojnë, për shembull komuna e Ravesit mbi 2 milion euro, do t'i marrët 1.350.000 euro dhe diferenca është mbi 800.000 euro. Do të thonë këto kalkulime kemi bërë bashku me komunat përfituese, po edhe në bazë vlerësimeve tona. Gjithashtu është komuna e Dragashit, e cila do t'i humbas mbi 500.000 euro. Komuna e Klinës, rreth 500.000 euro, do t'jetë minus. Komuna e Mamushës, rreth 60.000 euro dhe komuna e Parteshit, 16.000 euro. Mirë po problemi këtu është që si ka mund ekzekutivi të marrë kompetencat të legislativit. Do të thonë nëse buxheti i Republikës Kosovës është miratuar në kuvend, atëherë për ta rishikuar buxhetin duhet aprovimi i kuvendit të Republikës Kosovës. Gjithashtu, në këtë tabelë, cilën e kemi nxjerrë nga buxheti i Republikës Kosovës, 4 milion euro janë të destinuara, do të thonë ato nuk mund të rialokohen në qëllime tjera, por vetëm për këtë qëllim, dhe si është e mundur që Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ta zvogëloj këtë fond për 2 milion euro. Do të thonë kjo shkon në dëm. E ka bërë këtë? Jo, këto vetëm i ka njoftuar komunat me sa mjete financiare do të shpërblehen dhe asgjë tjetër. Do të thonë ka pas reagim të kryetarëve të komunave në bazë të kontakteve